Maturantët, si kudo në vendin ton, edhe në Durrës, po përgatiten të marrin vendimin e jetës, cilën deg do të ndjekin për studimet e larta. Maturantët e gjimnazit Leonik Tomeo në qytetin e Durrësit kanë shprehur dëshirat e tyre për sa i përket vazhdimit të studimeve universitare. Studimet universitare jashtë shtetit vazhdojnë të joshin nxënësit shqiptar. Dilema e vetme që maturantët kanë është zgjedhja e degës së duhur, pasi destinacioni mbetet Evropa Perëndimore. Dëshira e tyre për të vazhduar studimet e larta në këto destinacione lidhet ngushtësisht me tregun e punës. Sipas maturantëve, siguria për të punuar pasi ata kanë përfunduar studimet jashtë Shqipërisë është më e lehtë. Unë njofta me ofertën që na ofrojë Universiteti i Strugës dhe mua më pëlqeu sepse ofronte kriminalistikën, një ndër degët që më kam pëlqyer që vogël dhe ka qenë ëndra ime. Kur unë njofta me ofertën ishin shumë të lëvërdishme. Kam vendosur që të vazhdoj studimet jashtë, për të vetmin fakt se jashtë shtetit ofron shumë më shumë mundësi sesa këtu. Përveç se ka një shumë lëshmëri degësh nga ku ne mund të zgjedhim. Ka gjithashtu edhe mundësi tja, për shumë unë luj një sport, edhe universiteti im ka ofru mundësin që në përmjet një burse sportisti, të kemë mundësi jo vetëm vazhdoj studimet, po edhe të ndjek pasionin tim një kosisht. Në Amerikë faktikisht, kam shumë dëshirë, kam edhe motrën që vazhdojnë studimet atje, kështu që do ishte edhe ma e thjesht për mua. Për unë kam dëshirë të vazhdoj studimet jashtë shtetit, kërësisht shpresoj, për më lartë, por kam vendosur në Itali, të vazhdoj në Itali, në një universitet privat. Sepse mendoj se universitetet private ofrojnë më shumë mundësi punësimi, ofrojnë më shumë mundësi për zhvillim profesional. Por gjithsesi shumica e maturantëve, të cilët tashmë janë njohur edhe me ofertat që universitetet publike dhe private ofrojnë në Shqipëri, mendojnë të zgjedhin vendin e tyre për të kryer studimet e larta. Për momentin mendoj më mirë të bëj studimet brenda vendit. Ke menduar se për çfarë do të ndjekësh studimet e larta? Për qef kam për inxhinieri elektronike. Pastaj shohim si do shkojnë rezultatet. Në universitet privat. Kam dëgjuar shumë oferta nga universiteti sepse kanë ardhur tutje shkolla dhe kemi shkuar për të vizituar edhe në Tiranë te panaj universiteteve, po jam deri diku e pavendosur. Shpresoj që ta vendos më vonë. Kam qejf që të vazhdoj mjekësinë, por që e di që shteti duke qenë se ka kritere më të forta, kam frikë se nuk duhet dalë ta kam shtet, edhe mendoj që në universitetin privat. Drejtuesit e gjimnazeve konfirmojnë se vit pas viti numri i nxënësve që duan të studiojnë drejt Evropës po shënon në rritje.